Këtë bisedë natyrisht që e vazhdojmë tutje me zotri Muharrem Shahinin që i kemi nga Agjencia e Ushqimit dhe e Veterinës. Mirë se erdhët. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Një punë të mire të mbar pra që e filluat, e rifilluat, e vazhduat, sepse ka pas iniciativa, por jo dhe shumë serioze. Këtë herë më duket që është pak më ndryshe. Dgjoj, faktikisht shteti apo në këtë rast organet shtetërore funksionojnë gjithmonë dhe kanë metodat e veta të tyre, parandaluese, ka pas tentime edhe përpara që i kanë lajmëru. Mirë po, në këtë rast kemi disa tregtarë të cilët abuzojnë edhe me atë mirësinë. Janë më qëndrueshëm. Tentojnë me qenë më të qëndrueshëm, mirë po kur keni ligj, keni rregull, atëherë janë mosat tjera të cilat edhe duhet respektu. Si qysh i respektojmë ne, duhet respektojnë gjithë. Edhe ne jemi pjesë e qytetarëve. Si që janë edhe tregtarët, si që janë ata konsumatorët. Në këtë rast Avuko, që po i thojnë Avuko. AUV, Agjencia e Ushqimit dhe Veterinës, me terrenë. AUV-ja në këtë rast e ka nisi iniciativë dhe kemi ftu javën e kaluar Policinë e Kosovës dhe Inspektoratin e Komunës Prishtinës. Ka qenë një takim, mujtë me thonë, me aksionin e djeshëm shumë frydhënës. Çka do të thotë kjo që jemi dakordu për planin, ne kemi pas një plan të veprimit, jo, pra po e them, jo për t'i ndëshku, po për të bën një ndales, një parandalim, edhe për t'ju të tregu që këto forma të cilat janë duke i përdor tregtimit edhe të therrjeve janë të ndaluara. Janë ndaluara sepse duhet mu respektu edhe zinxhiri ushqimor. Konsumatori në këtë rast shumë qytetar, ne kemi pa që në momentin kur janë ndalu tregtimi dhe therrja e pulave dhe baktive timta në këtë pjesë të qytetit, faktikisht e kam pa që edhe shumë qytetar e kanë përkrah. Duke thonë që o sa mirë, o që në ka pastru. Është një gjë makabre nëse... Po jemi më të sigurt, sepse nuk e dim aty çfarë ka ndodhur. Unë i posh këto pamjet... Po, të cilat jemi duke i transmetuar në vazhdimsi. Këto mbetje janë pas tregtare, mbasi që ata kanë tregtu, edhe shifet që kanë lënë mbas. Pulat ngordhura, pulat rjepura. Po, dhe këtu lirisht ta themi të pandërgjetshëm në atë çfarë kanë bërë. I kemi viçat, do të thonë kemi baktit e himta, që kanë smundjet ndryshme, janë pa trajtume. A duhet këto tregtohen? Normal që duhet tregtohen, po duhet tregtohen në tregjet të cilat janë të licencuara dhe duhet plotësohen kushtet për tregtim. Si mundet dikush me shku me ble, ta zem një veç ose diçka për ta therrë dhe ai nuk është i vaksinum. Ai veç nuk e ka vathin në vesh. Si mundet dikush me shku me ble një pul, ku ai e merr dhe ja shkul kokën, që është shumë traumatike ajo pjesë. Traumatike. Nuk është fare humane. Po gjoja më makabre që ka është ku ai e merr dhe e rjep. E rjep gjallë. E rjep për zgjalli. Çfarë do të thotë kjo? Ai as nuk ka mri me kullu gjakun. As nuk ka mri me u filtru, me u pastru mishi e asoj shpende apo viqe, apo kece, apo çfarë do qofte. Prandaj si Agjencia e Ushqimit, nuk jemi për mos tregtim, nuk jemi për mos therrje, po jemi për respektim të rregullave dhe të kushteve higjienike, sepse konsumatori i cili blen në treg, blen në gjendje aty, imagjino vetëm një rast. Nëse unë do të marr një pul të ai person i cili e merr, e kput kokën, edhe e rje për zgjalli, edhe unë jap lekët, jap eurot, so do ta paguaj. Me durët për gjakuna? Ai me ato dur do ma kthej kusurin. Që kjo ka ndodhur? Po, ndodh, ne jemi dëshmitar. Unë këto gjëra i kam vuri tash më shumë sepse merren punojnë agjencia jam drejt për drejt. Edhe ai ato lek që mi kthen mua ja fëmis tim nipit besës, edhe ai do shkojnë treg, ku dim ne ato pula që kanë ardhur. Sa kohë kanë qëndruar jashtë pa trajtuar. Në çfarë temperature kanë ardhur. Ne jemi dëshmitar, kemi bën shumë ndalesa edhe sa i përket importit shpenzve, që qarkullon gripi i shpenzve. Atë gjysma mund t'i kenë ngordhur gjatë rrugës, janë pamjet. Ju i keni dhënë, na nuk e kemi dhënë ato pamje. Janë pamjet. Ato mund të kenë ngordhur gjatë rrugës. Ku dim ne çfarë smundje kanë? Janë pa kontrolluara. Ato mund të jenë të kontrolluara derisa kanë dalë nga ferma e pulav, apo ferma e viçave, apo dikur tjetër. Dhe tutje nën mëshirën e tregtarëve. Pastaj vjen edhe ajo makabja e fundit,
që janë pomje, janë të pakapshme sa i përket aspektit human edhe të njeriut. Ne s'mundemi me trajtu një kafsh apo një shpens në formë tillë. Zinxhiri ushqimor duhet më respektu. E para është vaksinimi, vendosja, po flas tash për gjedhet, për kafshët e imta dhe. Por edhe këtu është çështja puna e inspektoratit. Edhe inspektoratit. E agjencisë ushqimit. Sa keni kapacitete që vërtet i përcjellni këto dhe të mos ketë lëshime? E tash sa i përket kapaciteteve njerëzore, humane që duhet me u marrë në këtë administrata e AU-vit, faktikisht ne kemi mangët shumë inspektor. Sepse ju tani keni përfshirjen më të gjerë, këtu s'flasim vetëm për Prishtinën, flasim në nivel Kosovës. Ne flasim për nivelin si nivel qendror. Në këtë rast kemi pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me komunën e Prishtinës, por çka ka qenë ajo që ka qenë përmburrje, ka qenë gatishmëria e policisë, jo për të ndëshku, jo për të arrestu. Ata kanë shërby për me dhënë një mesazh që këto gjona janë të ndalume. Edhe këto gjona janë ndalume edhe me ligj, edhe me rregullore gjitha. Ne faktikisht kemi mangut mbi 100 inspektor. Me këta që kemi... Në anën tjetër inspektor ka mjaftueshëm, por... Inspektor... njerëz të cilët mund të njerëz që janë kualifikuar, që duhet me arë, me punu në AUV dhe në institucione tjera komunale. Dhe ndër vite ne i diskutojmë të që nuk kemi inspektor, Ne nuk kemi inspektor, a neve numri është afër 200 që na duhet. Aktualisht të gjithë inspektorët sanitar edhe inspektor që i kemi veterinar janë 79 që punojnë. A keni bërë trysni të mjaftueshme, po mendoj, për rritjen e numrit të tyre, sepse i dim që kjo është çështje më pas që i takon pushtetit qendror. AUV-ja, Agjencioni i Ushqimit dhe Veterinës, është organ shtetëror. Ne gjithmonë bëjmë kërkesa në Ministrinë e Financave. Çfarë përgjigje merrni? Po përgjigje është sepse nuk ka mundësi buxhetore. Tash mundësia buxhetore, tash duhet dallojmë diçka. Për shembull, nëse ne i kërkojmë një institucioni, llogari, për me më siguru që unë po haj diçka të saktë, edhe të mirë, qysh nga futja në dogan, apo qysh nga fillimi i rritjes në Kosovë, e deri te tryeza. Ne sikur duket që duhet me intervenu vetëm në momentin kur bëhemi për doktore. E që duhet kundërta me qenë. Duhet me qenë e kundërta. Që ne duhet me u siguru... Pa ndodhë. Që ne nuk duhet jemi sa i përket konsumit të ushqimeve ne me qenë për doktorin. Sepse nuk duhet me i siguru qytetarët e Kosovës se ky zinxhir ushqimor duhet me u respektu. Për shembull nga stalla deri në tryezë. Çka? Si duhet trajtohet ajo ushqim? Si duhet trajtohet ajo kafsh? A duhet vaksinohet, a duhet i ketë kontrollet mjekësore, çka duhet veproj veterinari i një komune, që na kemi kontrata dhe me veterinar, jemi qëty me bë kontrata për kontrolle, për vaksinime, për gjitha, edhe në fund deri te thertoria. Në thertore marrin pjesë zyrtar e AUV-s, domethënë inspektor veterinar, të cilët e kontrollojnë mishin i cili therrët. Çfarë informacione keni nga tereni, domethënë, nëse mund të ndalemi aty? Çfarë ndodh aktualisht me këtë kapacitet të inspektorëve që e kemi, sepse ne i bazohemi, ne ham ushqim çdo ditë. Po, edhe ne jemi, edhe ne jemi konsumues ushqimis, edhe ne nuk ham ushqime tjera, as plastik, as hegur, ne ham ushqimin. E vërtet, si është gjendja në teren? Duke filluar nga buka, e mishi, gjitha gjërat tjera, fruta, perime, çdo gjë. Me kapacitetet që kemi ne mund të sigurojmë të gjithë konsumatorët në Kosovë që ushqimet janë të kontrolluara. Edhe vazhdojmë vazhdimisht. Por, një thirrje kam edhe të qytetarët. Qytetarët janë ata, unë nuk i di. Janë inspektor vetë. Ata janë inspektor vetë, sepse nëse ai respekton fillimisht atë që do ta katuaj, vetën fillimisht, ai do të blej një konsum, ai do një ushqim. E zem një pul që do ta blej në supermarket, do ta shoh etiketimin. Është apo nuk është. Dhe do të shohë nëse ka ndonjë etiketë tjetër për funi aty. Shumë normale. Ata do të lajmërojnë Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinës. Ne i garantoj gjithë qytetarët që do të jemi aty në shpejtësinë më të, domethënë, maksimum do të jemi. E qartë, ju do të jeni aty, se dyshojmë këto. Por, çfarë ndërmerret tutje, sepse ka pas edhe lajmërime, ka pas, do të thotë çdo ditë ka në markete. Hyn në markete dhe mund gjesh. Lajmërime kemi për çdo ditë, kemi duke filluar edhe për bananave, për molla, për mandarineve, gjitha frutat, perimet, ushqime tjera, djathra, sene, bylmete, mesh ndryshëm. Ne kaq
inspektorët do t'jenë aty, do të konstatojnë gjendjen, edhe ai mall do të konfiskohet. Edhe do ta zgjësohet. Dhe tutje? Tutje, pastaj vazhdojnë mosat ndëshkuese për operatorin ekonomik I cili na ka ofruar një ushqim jo A adekuat. ka ndëshkim mjaftueshëm, më intereson, sepse gjanat po përsëriten, domethënë përkundër ndëshkimeve të cilat bëhen, sërish ka ndëshkime, sërish ka rikthim të gjendjes. Çdo ditë kemi edhe në rrjetet sociale konsumatorë të cilët alarmojnë për gjendje jo të mirë në Tash mos ta them edhe një gjë tjetër që inspektorët veterinar dhe zyrtarët e AUV-s gati çdo ditë janë edhe në gjykata. Ne bëjmë dëshkimin, lajmërojmë gjykatën, edhe gjykata. A çalon aty sipas jush? Jo, unë nuk mund të them që gjykata çalon. Gjykata jep drejt atij që ka drejt. Jo, procesi po mendoj apo çalon, po stërgjatet, po stërgjatën, normal që stërgjatën kemi lënë, cilat janë gjykata dhe presin për t'u zgjidh, por ai ushqim për cilin po shkon gjykata është I bllokuar. Dhe është jo duke u konsumuar nga qytetarët e Kosovës. Po mbetet që qytetari më pas të merret me tjetrin. Është normale, ju e lajmëruat për shembull që janë edhe disa vende ku mund therrën pulat, qytetarët I shohin. Po, janë vende ilegale. Ilegale. Qytetarët janë vetë pjesëmarrës, domethënë sepse ata shkojnë dhe e marrin vetë atë mish. Po, dikush nuk e merr. Edhe ai që se merr do ta lajmërojë inspektoratin, do të na lajmërojë ne. Dhe ne do t'i mbyllim atë. Por a duhet edhe qytetari domethënë të ndërgjegjësohet pak më shumë që po bën vetë gabim, është ai ushqim të cilin ai po e konsumon. Po bëhet në kushte jo higjienike dhe më pas po servon për familjen e vet. Unë mund t'i them atij qytetari I cili blen një pul në atë gjendje që ai në familjen e tij nuk e din se çfarë ushqimi I ka dhënë. Fëmijës vetë dhe vetës vetë dhe nipit apo mbesës vetë. Nuk e din. Por a do të thotë që ndonjëherë qytetari më shumë ata nuk duhet ta blejnë atë. Po, është këtu humbja e besimit të qytetarit, sepse edhe në këto produkte të cilat ne I marrim, nëse flasim për mishin, vijnë nga vende të importuara, nuk dihet në çfarë kushte ato ruhen. Ka humb me një farë mënyrë besimi I qytetarit. I shohim që janë me shumë akull, të ngrira, të stërngrira, të shkrira. Dhe ndonjëherë qytetari thotë ndoshta më mirë kjo që është e gjallë, I duket që është më e shëndetshme. Jo, nuk është më e shëndetshme, sepse është ushqim I pakontrolluar. Nga firma që ka dalë, deri çaj që e blen, është ushqim I pakontrolluar. T'jeni të bindur që ushqimet cilat importohen nga shtetet, importohen në kushte frigoriferike. Dhe ushqimet shoqërohen, ne thojmë merr një kamion dikon edhe ai kamion deri sot vjen Kosovë ngrin edhe shkrin 20 herë, 30 herë. Jo, nuk është e vërtetë. Ata e kanë një mac, që nga vendi I origjinës deri sot mrin ta zem në Kosovë, çfarë do qoftë ajo, 20 ditë, 30 ditë, një muaj, ai maci e tregon me minuta, me orë. So ka qenë temperatura, sepse janë kushtet frigoriferike motorët të cilët e mbajnë kushte që janë të ndaluara. 9-18 gradë nuk bjen asnjë. Ajo është normal që është I ngrim, se është me akull. Po është më I mirë ai që është I ngrim edhe I sigurt dhe ka një etiketim, ka një certifikat origjinës, ka një garancion, ka një analizë, ka një emër. Tash më ju thon juve që çdo gjedh, çdo kafsh që hyn nga jashtë në Kosovë ka një emër. Ajo kafsh ka një emër, ajo kafsh ka një rritje, ka një adresë, ka një kontroll, ka një origjinë. Edhe ajo vjen. Ajo kur futet në Kosovë, 14 ditë do të rrinë në karantinë. Nuk lejohet me udhëtim. Analizohet. Analizohet çdo gjë, e rimerr veten si kafsh. Edhe shkon për therrje, ose shkon për rritje, ose shkon për trashje, ose shkon për shembull për shumim, janë lopë që vijnë, barsa, gjithë ato, që shkojnë për shumim, ose janë ligja tjera. Për krejt esenca, po besoj është që ne duhet të arrisim tregun ton, të fuqizojmë ekonominë e vendit ton. Në këtë rast po flasim domethënë për shpezët dhe për kafshët që kemi mjaftueshëm dhe kemi mundësi që t'i rrisim në kushte të mira. Dhe të mos kemi nevojë fare që t'i marrim nga vendet e tjera dhe të themi t'i besojmë, mos t'i besojmë, ta marrim ndoshta edhe me çmim të shtrejt kur dihet se ajo vjen deri në Kosovë. Sa duhet dhe sa shteti po bën kushte të mira për fermerët tanë këtë rast domethënë që këto produkte të tyre domethënë t'i kemi në tryezat tona. Po si sektori takon agjensiorit toni takon Ministrisë të Bujqësisë. Po. Gjë që faktikisht janë edhe donacionet që japin. Janë grantet që japin për qytetarët tanë, të cilët merren me rritjen e gjedhave, domethënë baktive të jemta dhe trasha, edhe merren edhe me shpest. Faktikisht në Kosovë janë kushtet për të bërë.
Mirë po, këta fermer brenda nuk e kanë mundësitë dhe kapacitetin me furnizu komplet popullatën në Kosovë me mesh, në këtë rast. Nëse jo komplet, por aq sa jo komplet, mundur. Po edhe interesi, besoj edhe i qeverisë, edhe i ministrisë, edhe i agjencionit, edhe çdo ku janë që ne të kemi siguru nga konsumi i brendshëm, sepse kontrolli është më i lehtë, edhe dojmë të rrisim edhe të fuqizojmë fermerët tonë. Dhe në aspektin shëndetësor, çdo herë thuhet që më së miri është të hanë ushqimet e tokës tënde, në qiellin tënd. Po, kjo është e vërtetë edhe e dim, sepse ajo është lind, ka lind, është rrit edhe vazhdon edhe me u konsumu. Edhe sa i përket tregjeve, edhe tregjet të cilat përdoren për tregtim apo ambientet për therrje, edhe ato licencohen nga AUV-ja. Kështu që prandaj është edhe një ftesë për qytetarët. Mos bleni aty ku nuk duhet, po bleni atje ku duhet edhe ku është e kontrolluar. Një tregtar sot. Ku është ky vend që ta dinë konsumatorët? Po në gjitha komunat kemi. Kemi në gjitha komunat thertore, kemi në gjitha komunat. Janë gjendje të mirë, domethënë kontrollohen. Aktualisht kontrollohen edhe licencohen prej AUV-s. Nëse qytetarët vrenë që diçka nuk është në rregull, ne do të veprojmë në mënyrën më të shpejtë mundur edhe ne do të heqim edhe licencat. Faktikisht do të mbyllen. Ato që nuk respektojnë kushtet për çka janë licencu, s'ka pardon. Në këtë rast vepron ligji sepse ne jemi gjithë konsumatorë. Duke filluar edhe prej atij vet. Këto janë mosa ndërgjegjësuese sa i përket. Nuk janë mosa për t'i ndëshku. Jo, për t'i ndëshku. Kaq duhet ta kuptojnë edhe tregtarët. Po, edhe bashkëpunimi më duket që ishte i mirë, më thatë me tregtarët. Edhe ata e bisedojmë më herët, para se mirë. Edhe tregtarët kanë rezistu. Por kanë qenë edhe një farforme edhe bashkëpunuese dhe kanë kërku që ta punë në komunë. Me të drejtën e tyre, sepse ata duhet ta zhvillojnë. Ata gjithmonë thonë që kena drejt me tregtu se jo, në mënyrën si është vepruar s'kan pas drejtë absolutisht. Por të gjendet një zgjidhje e mirë që është për tregtarët e mirë, për shtetin dhe mbi të gjitha për konsumatorin. Po, drejtorive që edhe që është u kriju ambienti ku ata mund me tregtu. Në ambientet e jashtme është e ndaluar me therrje. Absolutisht. Te duhet ta dinë. Nuk lejohet me u therr as pul, as viç, as një gjë. Therrja, ambientet janë katastrofike, sepse mundet më përhap sëmundje të ndryshme, po jo vetëm tek njerëzit. Edhe të kofshët. Edhe të ato kofshë që rikthehen në gjendje tyre. Ata nuk e dinë që dikush mund të ketë prunë delet smura ose viçat smur për një ambienti tjetër. I kthen edhe i bjen këtu ai do të marrë smundjen edhe çon edhe për hap smundjen. Po flitet njëkohësisht për kafshë mish ngrënëse të cilat janë. Dhe ato vetë mund të ushqehen me ato mbetje të cilat janë aty. Nëse një shpenzë është pa ushqyer një javë, 2 javë, edhe ti ekspozon çfarë do haj ajo. Nëse një vjeç është i pa ushqim, një ditë, 2, 3, ajo është maltretim. Faktikisht është antihumane dhe nuk mundemi me toleru një gjë të tillë. Jo vetëm për kafshën, për shpenzë. Po pastaj mirë, okay. Këto kafshët se sikur jemi mësuar na me bon therrjen në familje, në porobore. Po, kjo ka ndodhur në traditat tona. Ka ndodhur në tradita, tash i kemi disa kushte që shteti ka vendosur që janë më të mira për neve, edhe janë kushtet edhe higjienike, edhe trajtimi bëhet më i mirë. Po si mund të blesh, për shembull, një qytetar blen bylmet 1 metër ku atë therrën ato shpenzë. Edhe çështja e bylmetit është temë vetë të cilën do ta diskutojmë. Besoj do ta trajtojmë një radhë tjetër. Do ta trajtojmë ditën e bashkim. Jeni të disponueshëm, po besoj edhe ju, sepse ky aksion ishte nëmes jush, Inspektoratit Komunës Prishtinës dhe Policisë së Kosovës. Zoti Brestovci tha se nuk do të tërhiqemi, po besoj që do të jeni rezistent dhe konsistent në këtë të cilën e filluat dje me seriozitet. Ne nuk do të tërhiqemi, tregtarët do ta dinë, edhe ata që merren me këtë veprimtari që nuk do të tërhiqemi, nuk do të ketë tolerancë. Po jo vetëm komunën e Prishtinës. Kemi gjëra të njëjta që përsëriten në gjitha komunat. Në vende tjera. A do të vazhdoni këtë aksion tutje? Ne do të vazhdojmë edhe në komuna tjera, edhe pse keni plane konkrete? Po kemi edhe plane konkrete. Ne kemi një plan strategjik të AUV-s, sepse kjo ka qenë edhe nismë e AUV-s, kemi një plan strategjik edhe të kontrollit të gjitha bizneseve që merren edhe me tregtimin, blerjen, shitjen e mishit, blerjen, shitjen e gjedhëve, shpenzëve, gjithat këto. Nuk do të ndalemi. Seriozisht, kjo është më e patolerueshme. Nëse dojmë gjithë thrasemi edhe thirrjet edhe ata që e blejnë, do të hajmë bio. Vetëm ajo formë e trajtimit nuk është bio.
Dhe po besoj që roli ynë këtu si konsumator, si qytetar është i madh, që në qoftë se veç shohim që ende po vazhdon një proces i tillë, të informon organet kompetente dhe të jemi bashkëpunues, sepse bëhet komplet për të mirën ose të keqen tonë. Aty ku është konsumatori, ne ndoshta edhe mund të mos jemi, por në momentin që mund të identifikohet diçka, ne nuk mund ta kontrollojmë çdo qese të konsumatorit. Absolutisht. Ne kontrollojmë mallrat cilat vinë me shumicë, ju bën analizat, edhe mallrat që dolin nga Kosova ju bën analizat, sepse duhet sigurojmë që edhe ata që blejnë prej nesh, çfarë do qoftë ajo, ushqim, ne duhet të sigurojmë edhe ata konsumatorë jashtë Kosovës, që blejnë ushqime të mira dhe ushqime të kontrollume edhe të analizume. Qytetarët luajnë një rol jashtëzakonisht madh, por edhe ne kemi një plan strategjik, një plan kombëtar të OV-s, që nuk do të ndalemi. Do të bashkëpunojmë me gjitha komunat, me inspektoratet komunale, edhe njëkohësisht edhe me policinë e Kosovës. Bashka i shkon një falënderim. Po. I veçantë. Edhe një pyetje për fund e kam, mbas informacioneve që i keni, cila komune ka gjendjen më keq në këtë aspekt? Një gjë, thirrja dhe shitja ilegale vazhdon në gjitha komunat. S'mund të themi, edhe atje ku thirret, edhe një pul mund të jetë infeksion, është gjendje e keqe. Mirë, po urojmë që kjo të vazhdohet kështu dhe ta përmirësojmë gjendjen, sepse është obligim i përgjithshëm që e kemi. Suksese dhe faleminderit. Faleminderit edhe për juve, edhe ne si juve jemi në kontakt dhe jemi të gatshëm çdo herë me arë në studio, jo vetëm në 21 edhe në televizionet tjera. Patjetër dhe ne vlerësojmë ky mbi të gjitha është edhe roli juaj që ta bëni, të informoni qytetarët dhe bashkërisht të bëjmë disa zgjidhje të cilat janë të mirën tonë të përbashkët. Faleminderit për ju.